Rikthehemi edhe një në studio të nderuar shikues për të folur me mysafirët e radhës. Është biseda e dytë për sot në programin e mëngjesit e Unioni i Shkrimtarëve dhe i Kritikëve Shqiptar, po organizon simpoziumin Figura e femrës në roman, një simpozium që ka nisur që 2 ditë do të mbajë punimet edhe sot e nesër në Prishtinë. Ka shumë mysafirë, shumë të ftuar, jo vetëm nga vendi, por edhe nga jashtë. Ne, siç e thash, kemi 2 të ftuara për të folur rreth këtij simpoziumi. Është Ellen Stafford, profesoresh Universiteti Shkrimtare, poete, kritike, letrare, mi mëngjes, mirë se erdhët. Dhe është Alma Sahitaj, që është si organizatore e këtij simpoziumi, ndër të tjera, apo jo. Mirë mëngjes të bërim, mirë se erdhët. Faleminderit që jeni në studion e programit të mëngjesit. Do të flasim me Elen, do të na ndihmosh edhe ti normalisht me përkthimin, apo jo. Fillimisht, si ju duket simpoziumi dhe kjo temë që është goxha specifike, roli ose figura e femrës në roman në përgjithësi? Donc Hélène, qu'est-ce que tu penses du symposium, comment ça se déroule et est-ce que tu peux nous parler un peu du thème choisi? D'accord, oui. Le symposium, d'abord, il est formidable parce qu'il nous permet de rencontrer des critiques, des écrivains, des poètes et des professeurs d'université de la région également du Kosovo que je ne connais pas. Et le thème a été très bien choisi parce que nous avons toute une série de visions de la femme dans le roman et en particulier de la femme dans le roman albanais qui nous apporte quelque chose pour moi de totalement neuf. Oui. Donc, Që 2 ditë e këna nisë simpoziumin edhe po na thotë që e ka pëlqyer shumë se është simpoziumi botërore. Do me thonë kena e këthirë doktorat e shkencët për literaturën edhe temën e femrat në literaturë. Edhe është e mirë se ka mundësi me njoftë njerëz rreth botës, edhe sidomos shqiptarë e Kosovës, që na kanë folë për rolin e femrës në literaturë, sidomos femra shqiptare. E është se nuk jeni alo tepër njoft, edhe qështu me njoftu pak ma shumë jashtë rolin e femrës. Po, përmes këtij simpoziumi edhe përmes temës së zgjedhur, figura femrës në roman, arritet ta njihni edhe letërsinë shqiptare pak më tepër? Edhe përmes, po themi, kësaj teme që është shumë spécifique. Est-ce que tu trouves que justement le rôle de la femme à l'extérieur, de la femme albanaise à l'extérieur, dans le monde, avec le symposium, peut servir? Bien sûr, parce que c'est quelque chose, c'est bien sûr un thème absolument essentiel, crucial, très très important. Et ce qui est intéressant, c'est qu'on a justement des présentations, des communications qui sont toutes très différentes. Oui. Donc on voit par exemple qu'il y a une évolution dans la société, en dehors de la société albanaise, où la femme est d'abord, elle ne figure pas dans tout ce qui est, par exemple, politique, etc. Elle est souvent victime dans les situations familiales ou d'autres situations. Et on voit cette évolution jusqu'au XXe, XXIe siècle, où en fait la femme devient beaucoup plus présente dans toutes les arènes. Jo s'ka problem, e kam memorin e mirë. Po në thotë, ka qenë tema shumë e rëndësishëm për shkrimtar që janë jashtë, me njoftë ma shumë rolin e femrës në literaturë. Edhe sidomos se që 2 ditë që kena bisedu, kena po loj rolat e femrët. Për para ka qenë femra e kanë marrë si viktimë. S'ka pas ndikim as në politik, as në jetë. Ka dalë dole, po shofmi, kena pas rast me ndigju disa shkrimtarë e Kosovës, që na kanë spjegu që ka dalë dole, roli e femra ka marrë ma shumë rëndësi. Jo plot si jo vetëm në jetën shoqërore dhe përditshme, por edhe në literaturë. Po edhe në politikë ka nisë me ndiku pak ma shumë se sa përpara, se ma shumë mashkull janë, e kjo si rola femrat merë pak ma shumë rëndësishëm. Po më thuj si organizator, Alma, pse u zgjodh kjo temë? Se ndikimi e femra është e rëndësishëm, edhe përmes femra muna me pa edhe rolin femra që ndikon në politikë, në jetën, me marrë pak ma shumë rëndësishëm
mi ajo për rëndësishëm ma shumë me femra edhe me po mi ajo asi ma shumë rëndësishëm. Për Elenën, ka ndjerë, ka parë, gjatë këtyre ditëve sa kanë biseduar me kolegët e vetë shqiptare, sa ka qenë prezente në simpozium, një farë lloj paragjykimi për femrën në letërsinë shqiptare, ose qoftë si autore, qoftë si, nuk e di, si personazh në roman. Po, Po them, ka paragjykime? Est-ce que tu trouves qu'il y a eu des préjugés par rapport aux auteurs étrangers? Est-ce qu'il y a eu des préjugés par rapport à la femme albanaise? Par rapport à la femme, par rapport, tu veux dire à l'extérieur? Oui, à l'extérieur. Donc la vision de la femme albanaise à l'extérieur, donc des auteurs étrangers que tu as pu rencontrer pendant le symposium, par exemple. Ce qui se passe, c'est que les auteurs étrangers qui sont venus au Kosovo, ce sont tous des gens qui sont venus sans préjugés particuliers. Mais je comprends que peut-être s'il y a peu de connaissances de la littérature et de la femme albanaise à l'extérieur, il peut y avoir des préjugés. Mais je crois que le groupe qui est venu, c'est un groupe qui est venu parce qu'ils veulent justement connaître plus et ils viennent avec un esprit d'ouverture. Et comme on a été tellement bien reçus, bien sûr, c'est facile de venir sans préjugés. Po thot se janë shkencëtar ma shumë, e kanë vizionin ma qelt, s'kanë ardhur me paragjykimin, përkundrazi kanë dashur me ditë ma shumë se Shqipëria, Kosova, nuk jemi ende e njoftëm në përbotë, sidomos femra, nuk ka ala shumë ndikim, e për këtë s'mund me pas paragjykim. S'po flet për s'po flet për poplin, po ma shumë këta ndërkombëtar që kanë ardhur pa paragjykim se janë shkencëtare. E janë mësu, e kanë dashur me pas një vizion ma reale, e kanë ardhur pa paragjykim. Jo, po mendoja nëse ka paragjykim për femrat, qoftë që prodhojnë ose qoftë që janë si personazhe të përfshira në një roman të caktuar, edhe në këtë kuptim. Po, më thaj, jo tepër se literature nuk ka ende e qelë, njerëz nuk na njohin tepër, e për këtë po më thotë s'ka mujt edhe me dorë s'ka mujt me pas paragjykime. Qartë, po ka vrejt një dallim të azë mes letërsisë që bëhet, që prodhohet te ne edhe letërsisë, nuk e di, në vendin e saj ose në vendet tjera që e studion zonja? Est-ce que d'après les études que tu as fait par rapport à la littérature, comment te paraît la littérature albanaise, justement en plus par rapport à ce thème? Oui. C'est un petit peu difficile pour moi de parler beaucoup de la littérature albanaise parce que il y a, je crois, un petit peu un manque de traduction. Il y a des gens traduits, bien sûr, Kadare parce qu'il est connu mondialement, il est traduit en français, il est traduit en anglais, donc il est d'accès facile. Ali Podrimia parce qu'on le connaît dans l'association, etc. Ton père, bien sûr, on le connaît parce que lui, il se traduit lui-même. Donc il n'y a pas de problème. Donc le problème pour moi, pour vraiment pouvoir parler en connaissance de cause, c'est que je n'ai pas assez accès à cette littérature. Et il y a peut-être un travail à faire de votre côté pour justement traduire et pour faire rayonner cette littérature encore plus loin. Po thotë është zosh me pas një vizion e qartë se literatura shqiptare nuk ka ende e njoftër në përbot, nuk ka përkthim sa duhet, po thot e një autorë shqiptar që janë njohtë si Ismail Kadare se është e përkthim në përbot, po thot si simpoziumet, bashkë simpoziumet si neve ndërkombëtar janë mirë, duhet me bon alo ma shumë, me mujt me pas vizione ndryshe, edhe ata me na njoft ma shumë, edhe me pas ma shumë përkthime. E përmendi edhe Ali Podrimja gjithashtu. Po, më falni, po, Ismail Kadare dhe Ali Podrimja që janë e përkthym frëngjisht, inglisht, atë mujnë me po, aksesi është pak vështirë, se nuk ka përkthim
Më thuj për simpoziumin ka dhe mysafirë të tjerë, si që përmendëm, jo vetëm shqiptarë, por edhe nga vendet të ndryshme të botës, kishte edhe nga Rusia, Greqia, Spanja, Franca, apo jo. Si janë të ndara punimet në simpozium? Apo thjesht diskutohet për një temë të caktuar, ka disa grupe në të cilat punohet, si shkon? Organizime ashtu kina bon, kina dosh me thirë njëz ndërkombëtar që janë shkencëtar ma shumë, ose poet, ose shkrimtar, me na jap edhe ata vizionin e shtetit vetë. Si përmend epoka e Greqijës, ka Franca, ka Spanja, ka Rusia, e qështu bisedojnë, kina kretë kënë pregadit një studime e femra, që para ata që parashikojnë, që shofin femrat për shembull në Francë, në Spanjë. E simpoziumi na ndihmon me pas lloj viziona e femra në për shtete tjera edhe shqiptar, ndikimi rolës femrës shqiptar në për botën. Ky është simpoziumi i parë i kësaj natyre apo jo? Jo, e dyta që e mojnë, po. E shpresoj me ban çdo vit, po se qështu edhe na kena ban shumë ndikim në për botën. Flasim pak, ka dhe këti simpoziumi promovohet edhe diçka tjetër, apo jo? Është kulla poetike, diçka që bëhet për herë të parë. Çka është kulla poetike? Kulla poetike kena marru një kull që janë ofër lagjet amerikan, me pas ndikim me mujtë me mledh literaturën, kulturën shqiptare, mrana kullës, edhe me pas edhe ndikim me pas në për botën, me mujtë me thirë musafirat e jashtë. Si simpoziumi, me pas ndikimi me njoftë edhe diçka tjetër, me njoftë edhe traditën. Na me tregu traditat tona, edhe me musafir me na musafir për ndërkombëtar, me ndet vetin mirë. Ata që ndrojnë aty gjatë gjithë kohës, në këtë kull, aty flenë, aty ushqejen? Po. është si shtëpi familjare. Po, ashtu. Gjithçka shumë e familjarizuar. Shpresoj që Elen po kthehet me përshtypje të mira, apo jo, edhe pse simpoziumi vazhdon edhe sot e nesër, apo jo. Edhe 3 ditë e kina, po. Edhe 3 ditë tjera, apo jo. Est-ce que, donc, comment se passe pour toi le symposium et quelle est l'influence du symposium sur ta vision à toi? Eh bien, le symposium se passe extrêmement bien. On a déjà eu des interventions, des communications très, très intéressantes, y compris l'intervention sur le roman de ta mère, qui a écrit, qui en fait nous a donné un peu plus d'éléments sur la femme albanaise. Et ça, c'était très, très bien. Donc, le symposium, c'est l'occasion pour moi de rencontrer des écrivains du Kosovo, des intellectuels du Kosovo. C'est l'occasion de découvrir un peu plus cette culture. Et j'ai aussi, pour moi, c'est quelque chose d'extraordinaire. J'ai été tellement bien reçue. C'est vraiment un plaisir immense d'être ici. Et ce que j'espère en rapporter, c'est d'abord une plus grande connaissance de tout ce qui est littérature albanaise, encore plus d'échanges, parce que bien sûr on écrit, il y a les mails, etc., donc il y aura plus d'échanges. Peut-être plus de représentation albanaise dans notre association de critiques littéraires, qui va peut-être permettre d'être ensuite, bien sûr, d'être enregistré avec l'UNESCO. Comme ça, Mos më thuj që ke bajnë men krejt. Gati. Na tregoheni. Ça va? Tu veux peut-être traduire? Non, je vais traduire. E ka ndikimin e mirë, për shtypen e mirë për Kosovën, që pse herën e dytë që është këtu, nuk ka vetëm simpoziumi, pse kena pas mundojnë edhe me pa pak Kosovën, kulturën, traditën, po, edhe për këtë është e mirë se ka e zhvillom kontaktat me botën edhe me Kosovën, me njoftë ma shumë
me pas Kosova më shumë ndikim, edhe shpresoj me pas më shumë shkrimtar e Kosovës në unionin botëror. Shumë faleminderit që ishit në studion e programit të mëngjesit. Na vjen mirë që po shkoni me këto përshtypje. Faleminderit edhe për prezencën apo jo, këtu dhe ato që na informuat për ne edhe për opinionin, për shikuesit që na përcjellin. Faleminderit për juve për ftesën. Të nderuar shikues, më mbylli këtu me këtë intervistë, do të shkëputemi tani nga studia e programit të mëngjesit me muzikë për të rikthyer e për të parë edhe materiale tjera e biseda tjera që i kemi për sot në kuadër të programit të mëngjesit.